Shkoj me gji edhe sa më met. Këdhe 3. Atë më shkoj. Jo, jo. Apo? Jo, 3. Dita që lidhet me Avnin. Po. Po. Përshëndetje. Po. Padavne, çka të përshëndetje. Dua ta prezantoj këtë produkt. Vjen Enkas prej Holandës. Oh. Është përdoret në ambiente të ndryshme. Është bën pastrimin e ajrit. Ah, i vazhdon. Është me disa filtra. Sa të bëre. Pesha shkon të 35 kg. Po, e kam shpejtë të prënë. A përdore qdo dit? Qdo dit përdore, qdo moment. Qdo moment? Po. A përdore në gjithë? A përdorimshme apo shumë përdorimshme? A përdore të vesh një herë apo shumë herë? Ja, përdore qdo herë. A përdore vetëm nga djemë të apo dhe nga? Është për të gjithë. Kjo thjesht është për pastrimin e ajrit. Një herën 6 mujë janë rëmë filtrat. Barësia, sa është? 50 me 50, po kena edhe masën tjetër një me një. Që nga shumë për maja? Kur të vinë mësafira, a në jep nga një? Jo, jo, thjesht është një mobilje, si kur kjo që është... So kushtën puna dorës? Puna dorës. Nëse vita instaloj të shpia, është jetë të shpim, po ti mund është me porosit vetëm të nanë në lokal. E instalimi si e bëndë? A instalon vëqë në shpia, edhe në barët ku e dënë ti. Me post. Po, e qojnë edhe me post. A është mali në shpitema, kështu në zhjuet e ti? Jo, nëse porosit e one, jam malirë. Transportin e pagun vetë. Po në supermarkete dhe më dhënë po të avlesh këte produkt ose në ndë një... Ja, vetëm drejt për së drejti të dyqani jo. Nuk lejohet që tjetër kënë. A vend të lënë mirë ojre? Sa është a fatis kadencës? Thjesht gjdo 6 muj filtrat... Do të provohet, me janë. Qëfar ose përdojët se s'ka shnaj? Gjdo moment më nëshme përdojët... Me qka mushen ata filtrat? E pastron ajrin. Po, me qka mushen, kur pastron filtrat, me qka mushen? Ka disa aromat dvejta atë. Edhe e filtron ajrin. Shumë mirë. Po, në kjarë, a mujtë është me përdojnë? Ja. Në kjarë, jo. Kushë përdojnë, ma shumë burat anë? Do me thonë, është një masë për 35 të rinë 90 kile. Nuk mund është preferuar vetëm... Ma si të mushet produkti me... Ma si jo filter, a mund është me vjerë në kjarë ashtu si pishen? Ja, s'mun është, ja. Se? Pse nuk e nxen është... A mund të marrë është ka pastrosh e këtë apo e hudë? Jo, s'ko ma të vogla. Ma e vogla është 50 më 50. S'ko ka përdojnë të shplodimin ose përdojnë për shumë... Ka aromë keqë për shumë zlëshonë që se... Jo, aromën e ka të mirë. Kena disa lojtë aroma. Thjeshtë më nëshme... Filteri kur ta thithë, a i vjen e jera tani, a jo? Filteri, thjeshtë që nëse ti jetu e pije dohonin që tu... A i ta filtron që atë dohon, e merë dhe e filtron e qëtë ajrin e pastër. A përdoret me faza apo non-stop? Non-stop, më varet ku dënë ti me përdoret. Po e dra filtera, ta të leqorë më në përdoret? Jo, jo, jo. O shumë produkt... A ka dhe paketim, jo që ashtu që pëthut matë vogël që me përdoret, jo për kajtë natyren, po veç për gojë? Për momentin nuk kena, si kena vetëm formatet më aje. Filter kështu veç për... Ja, s'kejnë. Shra me bo me prosi, i produjnë atë vogën. Për momentin nuk kena, ta shkena vetëm formatet në ajë. E nëse i vindi kujna matë vogën, shra me bo? Po, të këshyrën me tutje nëse mujna me bo diçka për matë vogën. Pa në gjyra kini? Dëbar dhe dzejs. Dhe dzejs ka, a? Po. Sa të dzejs atë për ditëzije për më. Të ku që s'kini, a? Dëbar dhe dzejs, a? Aja është i dëmë shumë për fëmijet? Jo, thjesht vetë fjalla po të regon, ta filtron ajrin. Më thonë, s'monet me ka një dëmë shumë. Për sa kohë mbushet ajo si... Thjesht funksionon e fut në prizë në rrinë. Edhe... Po në anë aja. O, moravne. Ka me qëti gruja këtë në prizë. Qëfar peshe ka produkte aktual që... E thash ma hetet. 35 kg të 90 kg. Ej, ome. A përdoret dhe njerë për mashle, a për femna? A i tha për ti? Gjitha moshat, gjitha grupë moshat. A mund të mash, të vendosesht në qantë?
A mojnë me lakë? Jo, nëse në makinë nuk mundesh me majtë edhe në qanë, s'ki shansë. Asë në gjepë nuk matë, e? Ja. U me dojë se marë në gjepë. A mojnë me të thonë diqka? Po. Ti thotë që është produkt prej Hollandës, apo? Po. A mojnë akë të në Kosovë, kena produkte me madhësi ma të vogla, jo veças sa po të tuti. Atëherë për asit e këtu. Kjo është produkti që jo në shesë. Ti dojsh me nabinë që me ble produkti. Po në po të binë që kjo produkt ka efekt shumë mirë. Ama e shumë i malë për mu, mu më vinë ma i vogla, që me po? A më i të ndo për gjysë? Merë të ndoje për gjysë, po nuk funksiona kur gjë, s'krinë punë kur gjë. A prishët tani nëse ndoje për gjysë? Po normal, se prishët. Se filtron. Një qëllovë. Mi hedhë aroma, munesh? Qëta s'ka shansë me qëllu, se unë jem me të vërtejtë e thonë diçka dhe s'jem fokusu heç ka ka që të mrapa. Ti e fokusu në atë produktin tënë që e shetë, që ato e ka kalëzën. A bën nëse s'ki kohë me pas tjetër filter, a bën qatë filter me përdojë dhe jarë mrapsht? Me kështu në tjetër në. Nëse s'ki kohë me pas. Në rast nëse s'ki mundësi tjetër bën. A mundem me përdor dy familje bashkë? Nëse një e porosi tash, ta bid një gratis edhe mujnë dy familje. Nëse përdor prapë, që të përpytja, të dëmton? Ja, ja. Thjesht është dëmton filtrimi i ajrit. A mundesh me qu për dhurat për ditëlindje dikuj, me thonë që për me e kishtë ta. Ti a e kështë qu dikuj. Po, mundesh. Edhe pse është shmimi shumë i madhë, po... Kuja që dhurat për ditëlindje? Kujtja së gjokë ka banorët? Katerinës. A një pranoju ne? Me që dhurat a bini. Okej. Tjetër dishka? Qure është fora është? Shko bleje dhe bjeja Katerinës të ratë. I ke të dhe vatë. Ani dhe që e filtran kjo mirë është. Me që kjo dhe shumë e kishtë.